Lëvizja vetëvendosje në konferencën për media kërkon bllokimin e gjithë kontratës mes Telekomit të Kosovës dhe kompanisë Mobile. I bëjmë thirrje prokurorisë që të veprojë në kompetencat e saj karşı kontratës kriminale që po e gërryen Telekomin. Nuk mjafton të marrë nën gjykim ish drejtues, duhet të bllokojë kontratën. Kësaj si po vepron, vetëm po jashton këtij rasti personat e arshëm që do të pasojnë në gjykim penal. Përfaqësuesi i vetëvendosjes Fatban Bunjaku akuzoi edhe përpunësim në Telekom me kriter përkatësim partijake. Si ushtrues detyre i kryeshefit është vendosur zotni Trimusliu, një producent filmash, një njeri edhe më pak eksperiencë në fushën e menaxhimit të Telekomit. Ndërkohë që bordi i Telekomit, që nga kreu i bordit deri tek secili anëtar përbëhet nga familjar dhe kryetar Degësh e Nëndegësh të AK-s, PDK-s e Nismas, pra partive në pushtet. Zyrtari vetëvendosjes Bunjaku po ashtu tha se tash po bën 4 muaj që qeveria nuk ka ndërmarr asnjë hap për 12 pikat e rezolutës që më herët i ka miratuar Kuvendi i Kosovës.